Shembja e urës Morandi në Gjenovat Italis la pas një bilans tragjik, me 10 viktima të plagosur, shtëpi dhe makinat të shkatruara. Mes viktimave janë identifikuar edhe 2 të rinj shqiptar, të cilët po kalonin me makinë biur në momentin e tragjedis. Marius Djeri dhe Admir Bokrina, i njohur me emrin Edi, po shkonin si çdo ditë në punë në provincën Rapolla të Gjenovas. Zona ishte përfshirë nga moti i keq dhe her pas here rrufet shkaktonin zhurma të forta. Rreth mesditës, kur makina e tyre ndodhej në mes të urës Morandi, u dëgjua një zhurmë e fortë. Asfalti u qa dhe makina e tyre bashkë me shumë mjete të tjera ra nga një lartësi rreth 100 metra. Familjarët e të rinjve shqiptar njoftuan autoritetet se djemë nuk ishin bërritur në punë dhe ora kur ata duhet të kalonin mbi urë përkonte me qastet e tragjedis. Për disa orë familjarët shpresuan të gjenin të gjallë po shtrënojave, por fatkesisht ata nuk ishin mundur të mbijetonin. Mëngjesin e së mërkurës ekipet e shpëtimit nxorën trupat e pajet të dy djemve shqiptar, Marius Djeri 22 vjeç nga Shijaku dhe Edi Bokrina me origjin nga Shkodra. Lajmi për humbjen e shqiptarve u konfirmua nga familjarët e tyre në Shqipëri. Po, tira telefonit, nuk përgjith, dhe mërë me vesh, ta i ka nuk të shku në punë. Pra ka qënë duke shku në punë? Të shku në punë, po ta ku në shocin për 10 minuta për para, shocin kalon shki, të shku në që ka punu në një hotel, në shokën e vetë. Shtë larguar me datë në 10 gusht nga kjo derë, Mariusi, drejtë Gjeno, s'ku jetonte dhe punonte për vitesh. Aty ndodhe e keqja në punën e vetë, të këqu materialet e vetë, bashkë me, unë nuk e kam njohë, djali mrekullueshëm, si që thotë, një shoqes vetë ngusht, Edi Bukrina nga Shkodra, dhe ka, që, ka qenë dhe në timan të makines, nësa Mariusi ka qenë në rolin pasagjerit. Për vdekjen e 2 të rinjve shqiptar, reagoi edhe ambasada jonë në Itali, duke u shprehur ngushëllimet e sinqerta familjarëve të viktimave, ambasada është në dispozicion të të afërmve për të gjithë asistencën e nevojshme, thuhet në faqen ambasadës shqiptare në Facebook. Ndërkohë ekipet e shpëtimit po gërmojnë në rënoja për gjetjen e personave që rezultojnë të zhdukur. Konfirmohet se mes tyre nuk ka shqiptar të tjerë.